qenë një prej ushtarëve më të mirë. Një student i shkërcyeshëm, i afërt me njerëz, i respektueshëm, por edhe bukurizial në aspektin nacional. Gjithë e le që ka ka, e le jetën, le ëndrat e veta për që i ka thurë dhe për të ardhmen dhe vendosë të sakrifikoj vetën e ti për të miren e qytetarëve, për të miren e të tjerëve që do t'i tojnë pas ti. A pas kemi plumb në dorë, thaj, pse tha nuk e merë pseudonimin plumbi. Deri te liria, ecja është e gjatë, por e sigurt. Atë realizojnë të guximshmit dhe të vendosurit, janë ata të cilët zgjedhin lavdi. Njerëzit që i kujtojnë dhe flasin për ta, u tregojnë brezave shembullin e sakrificës dhe heroizmit, është vendi i cili bart peshën e krenarisë për ta. Sa herë që vjen tek lapidari, e ka të njëjtën ndjenjë, të njëjtën për kujdesje. Në vendin ku ndihet krenar, aty vjen shumë herë, se aty i flesh shpirti. Tani frymoni jetë e re, është zani i tyre që i thret të ardhmes, në hapat të vegjele të mdhej, jeta i ruan gjurmët për kohën e re, e cila ka shpres fëmijësh, ka krenari që i mban ende gjatë. Ata s'harrojnë, din dhe mësojnë për trimat. Kush i thot mësuesës se si e ka emrin shkolla jon? Shkolla jon quhet Dëshmorët e Kombit Vraneq. Cilët janë dëshmorët e fshatit ton? Dëshmorët e fshatit ton janë Reshat Muça dhe Zain Muça. Me 12 qëshor të vitit 1975, në këtë fshat u lindë Reshat Muça. Ishte vendi dhe familja që i dhanë hapat e parë drejt një njeriu komplet, ashtu si që donin dhe admironin të gjithë. Ka qenë shumë i jamë, edhe ka pasherë shkolla shumë bukur. I pasë një, edhe ku pasë shumë dashëm, shumë të mija. Pejtë që ka një bukur, Po kanë tip, që me thonë, një urë të kone shumë, edhe mësimin e ka dhe shumë, ndaj familjës akonë shumë i sjallë shumë, gjithë e ka posë, që është duhet më kone. Po kanë i respektu shumë, kanë fëmi i mirë, thashtë më herë, në zanë shëmbullo, po dhe i dalu. Si fëmi arriti ta një madhështinë e maleve që dikur do t'ishin streha dhe rruga, që do t'a udheqnin drejt lirisë. Aty buroj shumë qka që të vinte e gjallë pjekuria për jetën, vështrimi për të ardhmen, rodhi për mes sfidës në kohën e vështirë, të cilën e ndjen të rëndë si të gjithë moshatarët e ti. Pas përfundimit të shkollës së mesme më 1993, regjistrohet në Fakultetin Juridik në Prishtinë. Etja për dije, se ndalë për balas një vështirësie, e cila e njohu kohën me dhunë terror, të cilën e ushtronte pushteti serb. Kujtohet Reshat Muça, edhe si absolvent i Fakultetit Juridik, një student i shkëlqyeshëm, i afërt me njerëz, i respektueshëm, por edhe bukurizial në aspektin nacional. Reshati ka qenë student jashtëzakonisht i përkushtuar dhe studimet e drejtësisë gjithmonë i kemi konceptuar aso kohë në funksion të përpjekjeve tona si tri, edhe për gjetjen e formave, edhe për avancimin e mundësive për të reaguar kundër gjendjes rënd të asaj kohë
që kishin kriju rrethanat e pushtimit. Nuk ka pritu për me qenë aktivist lirie në asnjë formë, edhe kisha medalue ku ka qenë njëri prej njerëzve për sigurim protestave 97-ën që janë të njohura tashmë për gjithë vendin, që thojmë edhe që janë këpi kthese, student kanë kthyer, kanë bërë kthesën. Edhe unë e kam quajtur si arrestim të parë të ushtrisë që më bërë Kosovës në Velani me një tëtërën 97. Rëshatë e atyë të rekan asit e tia organizative edhe konkludimet që i bën ai për silje sa më të mirë edhe organizim duke sa më të mirë të reshtave të studentve. Kujtoj një personalitet që ishte i përkushtum për vendin, që kishte nisur studimet, po që në ftyrën e ti, në bisedat me të vërehi qartë dhe njërë të hapura dhe dashuria. Kur kujtoj Rishatin, mendoj për një personalitet të pashembullt, i cili ishte stabil, i motur, të dëgjon të kurfliste dhe kërkon të vëmendin atër kurfliste aji. Në Prishtinë, shokët kujtojnë dhe mbajnë gjallë frymën e ngjarjeve në rrugët, ku si student Rëshati kishte nisur përcaktimin e vizionit të tij. Në banesën e dikurshme, ata ende kujtojnë momente që i kanë kaluar me të, duket sikur çmallën kur janë afër asaj hapësire, që dikur dhe tash janë e njëjta ngjarje. Çdo cep këtu nxjerr kujtimin për humorin, për dashurinë, për librat, për ilegalen, ka dishmërin për luftën çlirimtare. Shikët edhe këtu fotografia, sa modest, sa shumë modest, shumë i thjesht. Bashkëve i baj dhe ke këta, e provokoj që është Rëshat për qaj kilove, kështu me dalë në qafë, o dhe ke djetë kështu i furt i këtu, ba të humori, djetë kështu duran ma shumë, të ja kështu ka të humori në së Nga këtu një zdrejtimi i ri dhe i domosdoshëm, i një rrethane kohore që i kërkon të gudzimshmit, atje ku Rëshat Muça do ta bënte histori. Viti 1998 ishte vitin ngjarjeve të cilat në Kosovë po krijonte situatën e re. Dalja e ushtrisë çlirimtare të Kosovës në skenë dhe gatishmëria e gjithë rinisë shqiptare kudo që ta përkrahin këtë luftë çlirimtare, ishte frymëzimi i Rëshat Muças dhe shokëve të tij, që ti bashkangjiten kësaj kauze. Në Prishtinë nuk ishte kuptim për Rëshatin që të vazhdoshin studimet në robëri, duke parë se Kosova po digjej. Ushtria dhe policia serbe po masakronte popullatën e pafajshme shqiptare, fshat më fshat, duke u mundu që ta friksonte popullin. E përmes terrorit mundohej ta ndalonte luftën, por kushtrimi për liri veç kishte nisur. Rëshati me shok erdhe në fshatin Dobërdelan për të vazhduar mëtej në Kleçk, duke ditur se atje veç ishin formuar celulat e para të UÇK-s. Këtu ku jemi vendosë të kjo shpi, kjo është një ndër bazat e para që është punu një legalitet kundër pushtusit serb. Rëshat Muça, fillimisht prej studime, kontaktet e para i ka pasë me këtë vend këtu. Kjo shpi është në përëndësi dhe më pronë e familjes Balaj, konkretisht plakut Selim Balaj, edhe djemë të ti kanë kontribu shumë, konkretisht Abedin Balaj është një ndër të parë që është morë me këtë devizje. Nga këtu, pastaj Rëshati me shok të vazhdon për Kleçk. Kemi utu nga Dobërdelani në Kleçk. Kemi qenë një makinë, kemi qenë 5 personë, dhe e di që për një kohë gjatë, për jur kohore që kemi utu nga Dobërdelani deri në Kleç, ka qenë një heshtje në makinë, nga se se cili për i neve dhe veçanërisht Rëshati e ka përjetuar si një moment të veçantë të kyqes tonë në UÇK. Erdhën në Kleçk, unë njoftuam natyrisht me këta djemë dhe ata e shprejnë entuziasmin e tyre, dëshirën e tyre për të kyqen në ushtrinë qytetare të Kosovës. Momenti kur ishte me pyet për pseudonimin. Ne si student në atë kohë imi konë edhe një periudhë viteve 90 që kemi vepru në Prishtinë, që nuk i kemi vënë njëri tjetrit një pseudonim. Dhe i kërkon të pseudonim. Rëshati filloi me këqyrë, me shikurë nga ne, se a qëfar pseudonimi një dhe vetës. Mirë po, atje në shtab kishte armë,
kishte municion, kishte pajisje tjera ushtarake. Dhe ne, si student, kishëm tërkohën lapca, fletore, libra ndorë, dhe aty ishte kontakti i parë edhe me armën. Dhe Rëshati gjatë tërkohës e mante një plumb ndorë. Komanova pyeti prapë insistante për pseudonim se duhet të ke me vendosë në atë formularin. Rëshati tha, thunë ti vendosë. Tha mirë, tha, pas ke një plumb ndorë. Tha, pse tha nuk e merë pseudonimin plumbi. Ata kthehen në kohë tjetër, kohë cila rikujton hapat e dikushëm të bashkëluftarit të tyre, hapat të cilët e kishin përcjellë Rëshat Muçën për drejtimin e duhur, i cili po realizon të ëndrën për liri. Kleçka është ende vendi ku bashkëluftarët e ti kujtojnë betejat me të, për mes mureve dhe për të ndrita e hija që sjell imazhin e ngjarjeve, ku lufta e tyre u kujton trimrinë e Rëshatit, e në hapat të rënd i kthehen jetës sëri. Në momentin kur bëhej qof me strevike, në një alarm strevitor, ne kishëm vendin e caktum që ku me u bo, bashk. Një dit, dikun ka ora 3 e natës, në bëhet një alarm, dhe ne u murëm pajiset që gjitha, një afat shumë shpejt, shkum dhe u vendasëm në një vend dhe ishte ndoshta alarmi i tretë apo i katërt që neve në u bënd. Rëshati e di që dhe herë në thënë të, e inshallah është për i me dhe t'ja krisëm dikun se bashk pa kam qef mu balafaquë në atë kohë me armikë dhe doli si që i vërtet. Ne ishte beteja pare e Laposhnikut. Në atë kohë forësat serbe kam sulmuë dhe në ofruë dhe në atë kohë komandant Qeliku, Fatmir Lima, Zëvanci, ka qenë Zëvanci, komandant Qelikut, Kumanova, në arështuun, në tregun se si është situata, dhe ndonë detyrat për se cilin prej grupit që kemi qenë, dhe pa dyshim që një prej detyrëve mas fjedus, e një pozicion mas fjedus, është vendos edhe komandant Plumi dhe Rëshat Muça. Kështu, Rëshat Muça dhe të tjerët tashmë po sfidoheshin në betejat e një pasnjeshme. Atë sa udhëheqësit e UÇK-s në Kleçk e panë të domosdoshme shtrirjen e saj edhe në hapësira tjera, duke pas parasysh se ata ishin të përgatitur dhe po dëshmonin se ishin të aftë të rekrutonin të tjerë në luftën e UÇK-s, e cila çdo ditë po përhapej në tërë Kosovë. Unë mora vendim që ata djemë të i dërgoj në Suarek. Këtë rast, Dëbërdalani si fshat ishte njërë jo vetëm Suarek, po ishte njërë në Kosovë, si një fshat i cili ka qenë vazhdimisht bazë e levizjeve ilegale, levizjeve shkrimtare në Kosovë, gjatë gjitha periudhës. Andaj mund të them që Rëshat Muça, së bashku me Enverin dhe bashkëftarët e tjerë që u larguan nga Kleçka në atë kohë, janë pjesëtarët e parë të ushtrisë shkrimtare të Kosovës për komunë të Suarekës, të cilët nga aty pastaj fillojnë aktivitetin e tyre për zgjerimin e ushtrisë shkrimtare të Kosovës në gjithë komunën e Suarekës e për te komunës së Suarekës. U vendos që të një formohet një sidi Qeliku 50 në Dobërdelan. Edhe në atë kohë kemi arë këtu edhe është ka fillu shtrirja dhe më hanë prej këturit, ku është kemi këtë plak këtu dhe këtë shpim rapa, është ka fillu shtrirja në gjithë fshatin. Në atë kohë ka qenë domosdoshëm me pas një pikë ku të regjistrohen ushtarët e ri, sepse ishte një vërshim shumë i madhe njerëzve për me armë në UÇK. Rëshati ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në këtë drejtim, në mobilizimin e të rive, të rejave, në stërvitin e tyre. Rëshati ka qenë një njohës i mirë i artëve marciale, po ashtu edhe i përgatitur fizikisht shumë mirë, dhe gjithëherë ka tentuë që dijen e vetë, përgatitjen e vetë, ta bartë të kushtarët e ri. Ka qenë e veçantë dhe ati, a i s'ka ditë më frigu. Do shta edhe o konë e të prume, të në të prije ka pas atë që më s'ma frigu fara. Rëshat Muça në front, kur s'ka ditë më përkull, a s'ka ditë më friksu.
Kush ka qenë pranë tine gjatë luftime, ka marrë frymëzim për tine. Njëherë i kumë thonë se shkon të kapë ke pushkën në dorë edhe në kompë nuk ka shku të mbrojt në shka tu. E ishte punë thash, o basta shaj plumi nuk o që strok edhe ku je i maskum ndodh edhe aty të rok. Po kështu që shpëshkon ti, jezin shnjester të anëmijgjve. As pak nuk kemi hi për që do. Aty ishte madhe shtia e ati djali, ati ushtaroku, aty ishte pash në unë, sepse një ndër rajonja po bëhej realitet. Ku një ri, si Reshat Muça, një student, kish marr armën dhe ish dalë që të realizohet ideali i punës të tonë, për shembull të punës të ish të përndjekve më herë. Reshat Muça merr pjesë në betejet e tjera që vazhdojnë gjatë luftimeve të ushtrisë lirimtare të Kosovës, mbi Opterush, mbi Zaqisht, në betejen mbi Raovec, në Korrik të 98-s. Në çdo vend e betej, ai ishte frymëzimi për luftëtare të UÇK-s. Pas betejes Raovecit në Korrik, do me thonë ai më arë si njësi speciale për me mështetë ushtarë të UÇK-s në pozicionet që përshirë mrapa neve. Këtë njësi speciale do me dhe ka qenë edhe Reshati, Reshat Muça. Këtu kemi qëndru 48 orë, tu janë zhvillu luftime shumë tashpërat. Mirë po, prezenca Reshatit në ka dhonë gjithmonë kuraja, në ka dhonë forcë, edhe i mini shumë mirë i mini kur akon Reshati prezencë bashkë me neve. Pas betejave edhe pas ofenzive se gushtit në rajonin Reshtan, Sudençan, Dobërdelan, Simekisht, UÇK dhe njësia në atë kohë në brigada 123 kishte një krizë të organizimit dhe Reshati me disa prej shokëve kaloi në Budakov, nga se në Budakov ende ishte njësia organizume batalioni 2 që komandohej prej Sadik Alitjahës. Në një grupë shokë është bashkë me Reshatin, në Nverin, Luanin, Alushi, Shpejtimi. Kemi ardhë në Budakov, dhe më thanë, pak për avëndësijës të, edhe jemi vendosur në këtë objekt, shpine Basit Bake që është, ka qenë një ndër bazët e parë ato që kësë të në mshatë. Jemi vendosur në kodrët njësisë e Gjafer Gashi dhe kemi vepur në kodrët asoj njësie, gjëtë se kohë se kemi qenë këta. Gjafer Gashi rëfen suksesin e betejes të 24 shtatorit të vitit 1998. Është vetëm njëra prej disa gjirimeve autentike të kohës, të cilat tregojnë vullnetin e Reshat Muças dhe bashkëluftarëve të tjerë. Atë ditë gjatë luftimeve të Repta plagoset komandanti i batalionit të dytë në Budakov, Sadik Alitjaha dhe Zaim Muça. Betejja e 24 shtatorit njihet si një prej betejave të para ofenzivave më të suksesshme. Zvëzhgu stonë në lajmërun që janë duke ardhë forca armike. Nave që kishëm përgadit ma herët bojlerat, i që ishëm në atëherët, bojlerat kanë pas një përbërja zakonisht interesante, kanë pas dinamit, dikon ka 7 kg se cili. Këtu pikrish në qëtë vend që tu, okon i vendos bojleri parë, 50 metra ma poshtë okon i dyti, edhe 50 nër dytin okon bojleri tretë. Gjithë kanë qenë të lidhur me tele, okon të mluhën, të maskuën shumë bukur, edhe telat i kanë pas gjatësin prej këtu, 400 metra në anën tjetër të pozicionit ku kem naltë atje gati. Pak ma poshtë ka qenë generatori me cilin i kemi dhezë, me thonë i kemi detonu. Ata rok i gjipin të dyrë të se? Shka banë në? Qërë sa këmë sorë të dyrë të Sarajevë, sa këshyre? Unë që kam të i begë, ta që i kanë vëzhbu, sa ta katërisi, në sëtë në këshyre shka për një vitë ta.
Për kundër tentimit të forcave serbe që të deportojnë në fshatin Krushic, ata u zbrapsen nga rezistenca e fuqishme e trimave të UÇK-s. Dhe pas çdo betaje, ata i këndojnë fitores. Interesohet tani më tej artin luftarak, si sfidë tjetër e kohës, e cila kishte ndarë nga librat për drejtësinë. Megjithatë, Reshati luftonte për liri e drejtësi, e kundër shtypjes dhe gjenocidit që ushtronte policia dhe ushtria serbe kundër shqiptarëve. Secili angazhim i Reshatit në luft i dëshmonte virtytet e larta të një djali i cili vullnetin dhe guximin i kishte një. Dhe erdhi një kohë të realizonte një premtim që si fëmi ja kishte edhe trullit të ti. Reshati insistojnë që më arë këto të trullit vetë, dhe tha se unë tha nuk e lëshoj trullin tem pa gjujtë pak të në beledhe një plonë kënë armikët. Edhe atë natë ka qenë vetëm të arsu, forësët sebeve shkën fillu të arë të djekë objekti kënina, këto janë shkëmbyjt disa rafale dhe më thonë mes neve dhe forësëve serbe. Një moment që akon shumë prekës është përgjyshër e sy Reshatit Mijavel, vjen me një shkarp në dorë dhe thotë, të dhëndu me nejme ju, këto dhe të cilësha ju, e thë. Shkon të dhe të hapa andina, u këthejt e prapë. Edhe ashtu ka qëndu dhe se i me të rjekin atës pashkë me Mijën Vjellë. Gjatë luftës, ishte e domosdoshme që të kryoj një njësie veçante elite, e cila do të ishte më efikase në aksionet të shpejta. Dhe në nëntor të vitit 1998, në Budakov, Reshat Muçës i u besua që ta krijonte njësitin special Luanat, bën përzgjedhjen e ushtarve dhe fillon stërvitjen e tyre. Këto është vendi ku ka qenë poligoni, ku kemë bën ushtrimet me Reshatin. Zakonisht orarin e ushtrimeve Reshati ka pas në ora 1 natës, deri në orën 4 mëngjes, si orar të rregullt. Poligoni ka qenë në fund të livadit, ato pjesë të lisave të bungut i kemi shfrytzu për ushtrimet, për konop, ngritjen litar, goma, telet kanë qenë poshtë, ndërsa sa i përket kësaj përpjedzës e ka shfrytzuar Reshati çdo herë për bartjen e shokut të plagosur, do thotë ecje në bryla. Një kujdes të veçantë ka kushtuar Reshati përgatitjes fizike, do thotë. Mirë po, kujdes edhe më të madhi ka kushtuar përgatitjes psiqike, do thotë ka ditë Reshati si më ta shpjegu që çfarë do rrethonë që ndodhësh. Mos me u thy moralisht, do të dorëzim për ushtarë diverzant nuk ka egzistu të Reshati. Ka vazhdu deri dikon ka fillimi i janarit, kur ka marrë një emrim për shtabit për gjithë shumë, për drejtorisë policore, dhe është emëru si zëvendës komandant i policisë e brigadën 123. A i dimër ishi vështire i mundim shumë, sepse lufta mori për masat të mëdha e shkatruse. Kudo Reshat Muça jepte vullnet për shlirimtarët, e ndjente se kjo pranvere vitit 1999 do t'ishte e fundit ku Kosova do t'ishte në nërobri. Me 24 mars, filloi sulmi ajrori NATO-s kundër forcave serbe. Ishte në kohën e duhur si mbështetje e fort për ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Luftimet u intensifikuan dhe kështu njësitet e UÇK-s u mobilizuan të vijen në mbrojtje të popullatës civile. 24 mars 99, pas bombardimeve natës, rreth orës 22:30 pavarësisht, Reshati së bashku me shok lart ka qenë pjesa ku
gjithë policia ushtarake ka bë gjumin dhe ka nejt aty, s'ka pas kushte tjera. Më kujtohet fjalimi i Reshatit para shokëve, para policisë ushtarake aty, që tha, nga sot, lufta jonë do të mbështetet fuqishëm nga një aleat si NATO. Dhe ishte shumë i bindur që fitoria do jetë e jona dhe shumë e shpejtë. Më 25 mars, në pasditën e vonë, është momenti kur Reshati thret shokët në kushtrim. Atje në betejën e Gallushës, je frymën e fundit në vrapimin e tij maratonik drejt lirisë. Janë këto bjeshke male që ja dëgjuan kris matrimit Reshat Muça dhe e mbajnë mend gjatë heroin që e bëri lavdi. Në 25 mars kemi qenë këtu poshtë edhe kemi pas informat se forcat serbe e kanë në këtë pikë këtu, që të mund ka qenë shumë pikë strategjike për neve, edhe komandanti, dhe më thonë, heroi Reshat Muça, i minis me një njësit edhe kemi janë këtë pikën këtu, me qëllim që ta rimarrim pastaj këtë pikë. Forca serbe do më thonë kanë gjujt neve pa ndërprej. Mirë po ne prap i kemi qenë të vendosin që ta rimarim këtë pikë. Pas i kemi arë këtë vrenin të kushihet, prap ka njës me gjujt forca serbe, ka pas shkëmbim zjarin mes nesh dhe forca serbe. Pas i ka arë këto, e kum pas se Reshati do më thonë e ka rruk një plumë që ka qenë dhe kje prosë për ta. Kushtimi ti në lirin e venit dhe dashuria për me pari poplën e vetë lirë, gjaseke me figurën e Akilit. Se dikush është një lenë për lavdi, e këta mas mirë tjere shati argumentoj e dokumentoj me ramin e vetë.